20 çadra dhe 40 shezlongë janë hequr në plazhin Pasqyrat në Sarand, pas kontrolleve të kryera në të gjithë vijën bregdetare. Në kuadër të operacionit plazh i liru procedua pronari, pasi i kishte vendosur pa lejen e bashkisë. Ky i fundit u vunë në hetim në gjendje të lirë për pushtim të tokës dhe mos pagim të taksave dhe tatimeve. Policia e shtetit i bëri apel të gjithë operatorëve ekonomik që operojnë në vijën bregdetare që të zbatojnë ligjin, të mos zaptojnë sipërfaqe plazhin me qëllim përfitimi.